mbledhja e grupit ka qenë një mbledhje jashtëzakonisht produktive, ku grupi ka rrahur mendimet për situatën aktuale, është informuar për marrëveshjen e djeshme dhe për fatin e keq pengesat e nxjerrura pas arritjes marrëveshjes në momentin e finalizimit të saj, është informuar për qëndrimin e Partisë Demokratike, timin për vazhdimin e negociatave, për zgjidhur këto dy çështje, si dhe vullnetin tonë për ta bërë këtë nëse paret bien dakord në sy të opinionit publik, mënyrë që të shmanget çdo politizim, çdo përdorim, keq përdorim politik në këtë fazë të fundit dhe shumë të rëndësishme të reformës në drejtësi, nga cila do pal, do nëse është e qartë se cila pal e përdor reformën për kapital politik dhe për reformë elektorale, dhe cila pal po bën gjithçka për një reformë që t'u shërbejë shqiptarëve dhe jo partive politike. Ndaj mund t'ju them se qëndrimi i grupit është unanim, është koheziv. Partia Demokratike është për miratimin e kësaj reforme, është pro draftit kushtetues bazuar mbi propozimin hibrid, me të gjitha rakordimet e mbrëmshme, dhe është gati që dy çështjet e shtruara në çastin e fundit t'i diskutoj për t'u dhënë zgjidhje. Ky është një vullnet, ky është një vullnet pozitiv i cili priret nga zgjidhja dhe jo nga bllokimi, nga vota konsensuale, si vota që meritojnë shqiptarët për reformën drejtësi, dhe janë nga skemat politike që dëmtojnë themelin e shëndoshë mbi cilin duhet qëndrojë kjo reformë. Nëse nuk marrin zgjidhje. Tani, sot është martë pas dite, sonte, nesër, gjatë gjithë ditës, ne qëndrojmë të hapur për negociata. Ne qëndrojmë fuqimisht në parimet e shpallura botërisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni i Venecias, dhe jemi gati të ofrojmë, të kërkojmë dhe të pranojmë zgjidhje të argumentuara në bazë të kësaj kornize parimesh fare të qartë. Jemi shumë afër, ndaj nuk jam pesimist, sepse po të kishim malin e problemeve me cilat të përballëm muaj më parë, do të thoja që kjo është një reformë drejt dështimit. Sot ju them që kjo është një reformë drejt miratimit. Por, Partia Demokratike i bën thirrje mazhorancës që së bashku njëra palë e ka bërë ftesën dhe pala tjetër ta pranojnë këtë ftesë, të ulemi dhe të gjejmë zgjidhjen përfundimtare për çështjen që e mban në mënyrë absurde peng konsensusin, çështje e rakorduar dje. Por në qofë se ka të tjera argumenta, le t'i konfrontojmë këtë, po të donë edhe publikisht, qofë se nuk duan në formatin e negociatave, sepse shqiptarët meritojnë një zgjidhje konsensuale dhe Partia Demokratike dhe unë jam këtu për t'ju dhënë shqiptarëve një zgjidhje konsensuale të reformës në drejtësi. Kjo është një fakt për një qëndrim unanim të Partisë Demokratike, por keni patur kritika edhe nga deputetët e Partisë Demokratike brenda mbledhjes së grupit, se ne i marrim informacionin gjithmonë, sigurisht në grupin parlamentar, dhe që kanë kritikuar ndoshta edhe për dëmtim të marrëdhënieve të Partisë Demokratike me ndërkombëtare, duke cilësuar edhe PD-n si antiperëndimtar. Informacionet për fat keq mbrin të shtrembëruara. Shqetësimi i Partisë Demokratike është një shqetësim legjitim për shkak të keq përdorimit që është bërë kësaj reforme. Tani po mundon të vetë përmbajmë, të zbatoj në mënyrë vullnetare moratoriumin në këto orë të rëndësishme dhe të ftoj mazhorancën për reflektim. Por qëndrimi i Partisë Demokratike është koherent dhe unanim. Hiqeni nga media se është ndryshe. Zoti Pasha ka patur shqetësime brenda në grup edhe për qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Lu është shprehur sot i zhgënjur nga qëndrimi jo koherent sipas ti i opozitës. Qëndrimet tona janë koherente. Ky është një debat që padyshim jam i gatshëm të vazhdoj me partnerin ton strategjik, por ne dje kemi pranuar propozimet e partnerit ton strategjik dhe presim që marrveshja të shkoj drejt miratimit dhe jo drejt abortimit për truke apo për parime që nuk i mështesin Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk i mështet Bashkimi Evropian dhe nuk i mështet Partia Demokratike si partia themeluar mbi vlerat euroatlantike. Ne mështesim pikrisht këto vlera dhe mbas këtyre vlerave jam i sigurt se me negociatat do të japim përfundimin e mirë dhe lajmin e mirë shqiptarëve. Është një po e lumtur kjo? Është pak herët, ëh. Ky është vullneti im. Duhet të vullneti dy palëve tjera. Faleminderit, natën e mirë.